Elvi, si e shikon këtë elementit? Domethënë, çunat kur e di që është pyetje e vështirë, po bëjmë çik pak muhabet se të sportesh. Në ndeshje futbolli kur vin vajza shumë nëpër stadiume, çfarë thoni atje te dhomat e veshjes? A si që e ka sot? Tani valet ka persona që motivohen nga kjo gjë, ka çuna që motivohen nga kjo gjë. Kur shikojnë goca në stadium edhe kanë një marsh më shumë. Ka të tjerë që s'e kanë problem, varet nga personat. Jo, unë nuk është pyetje individuale, unë po them jo, në përgjithësi. Në përgjithësi është gjë e mirë të ketë edhe femra tifoze, sepse ja. Se thonë ndonjëherë për shembull kur ka, që ka sot mbushur stadiumi me goca sot, super, flak çunat. Po kjo është gjë e bukur sepse femrat kur e duan futbollin japin një bukuri më shumë që duan. Në tjetër e dami me Evën. Jo, isha ka, si? Femrat në momentin që duan sportin japin një bukuri më shumë. Po jo, janë ca që janë të informuara fantastike. Nuk e din Korçë, si është në Korçë? Jo, e duan futbollin. Vin vajza në stadium? Po, e duan. Kishte atë ditë që kam qenë unë kishte vajza në stadium. Ka tifozë shumë edhe e duan shumë. Autografe mas ndeshjes ju kërkojnë? Tani nuk na kërkojnë.